Tri sallat të galerisë FAB në Universitetin e Arteve shpërfaqin metamorfozat dhe zotat e Olimpit, duke ju qasur miteve greko-romake përmes ngjyrash. Odiseu, Orfeu, Zeusi, Apolloni, Edipi, Minotauri apo Kentaurët vinë përmes këndvështrimit të artistit Orion Shima, duke ruajtur elementet mitologjik për krah gjetjeve artistike. Një udhëtim i shtyrë në kohë për të arrisjellë edhe njëherë bukurinë e mitit në ditët tona. Unë përpoqa të përzgjedh me kujdes ato fabula që mua më interesonin. Një pjesë e madhe është marrë nga metamorfozat e Ovidit, gjithë ekspozita ka një frymë homerike. Kuratori parit të feriqe në konceptin e tij, vëren se zotat vinë për mes miteve përfaqësuese, por shpesh dalin prej tyre. Si Herkuli që pos 12 mundimeve ka edhe telashe me prostatën. Mënyra e perceptimit dhe e leximit është ndryshme. Mënyra se si çdo vëzhgus qëndron përpara një vepre, ndërton ke ai historinë e tij, mitin e tij. Autori i ekspozitës megjithatë nuk i jep një pamje aktuale as zotave dhe as Zeusit. Zeusi është, sigurisht nuk mund të mungonte, është s'ka pse të ketë fytyrë shqiptare. Jo çdo gjë e bukur është shqiptare. Triumfi e dashuria për jetën, për pijen e harbimin, salla e metamorfozave dhe ajo e botës më të errët ndahen në tri ambiente, ku herë dritat dhe herë ngjyrat sjellin botë të tjera.